Qytetarët kanë rritur interesin për të investuar në skemat e pensioneve private. Në fund të tetorit, numri i personave që kanë paguar për të marrë një pension nga fondet vullnetare arriti në 36.020, duke u rritur me 2.420 individ, krahasuar me një vit më parë. Vlera e parave të investuara në këto fonde ka pi shifrën e 26.8 milion euro, duke shënuar një rritje vjetore 18%. Interesi më i madh për të marrë një pension në kompanit private është për gjininë femërore me 18.500 pjesëmarrëse, kundrejt 17.550 meshkujve. Por si funksionon skema private e pensioneve, në krahasim me atë shtetërore dhe çfarë përfitime shka? Bëhet fjalë që një pjesë e kontributit nga puna të derdhet në fondin e kompanive të sigurimit, të ai të rimeret në moshën e pleqërisë. Kështu nëse një individ kontribon çdo muaj me 5.000 lekë për 10 vjet, ai do të përfitoj një pension mujor prej 8.200 lekësh për 10 vite pensionimi. Si pas këti modeli, përfitimi rritet nëse kontributi që antari zgjedh të derë do të jetë më i madh. Pensionet private shien si mundësi për të garantuar një pension më dinjitos në të ardhmen, por shumë individ janë skeptik për të bërë pjesë e kësaj skeme.